Një panoramë as pak e pëlqyeshme të shfaqet në unazën e Shkozetit për në Plepa, ku pirë gjederës dhe mbeturina shisheh të shpërdara nga do në disa pjesë të këtij segmenti rrugor. Është një realitet ky që kursesi nuk mund të hasësh në një qytet tjetër evropian. Të tilla pamje nuk mund të jenë vetëm një kartolinë shëmtuar e Durrësit, qytetit më të madh turistik të vendit. Në një pjesë të mirë të zonës ku kalon kjo arterie e rëndësishme, mungojnë kazanat e mbeturinave, por mungon gjithashtu edhe ndërgjegjësimi i banorëve që plerat të mos i hedhin kudo. Kalimtarë dhe banorët e kësaj zone shprehen se gjendja duhet të ndryshojë, pse jo duke filluar që nga ndërgjegjësimi i vet atyre. Lagja ka qenë gjithmonë kështu, sa herë kalojnë çdo lloj njeriu, domethënë është shumë pislik këtu, shumë keq, makabër fare. Nuk e di tash po, mirë do ishte të kishim vënë një kosh ndonjë gjë këtu ose. Sa dëmton imazhin e këtij qyteti? Shumë. Ja dëmtoi jashtëmase sepse aty është rruga kryesore, kalojnë njerëzit, shohin gjithë. Se kjo rrug lidh shumë, a kupto? Lidh shumë njerëzit edhe duket direkt se kjo në asfalt duket shumë pislik, shumë keq. Pse ne e shohim se kshu e shifni vetë është katastrofë. Dhe nuk na pëlqen as neve të jetojmë në këtë situatë si është. Megjithatë, ju dini vetë se ka njerëz që merren me këtë punë. Ktu mungojnë tërësisht kazanët? Gjithmonë kshu kanë munguar. I hedhë njerëzit mbeturinat në përlagje, turpi i botës. Atëherë, situata si qivet, duke që nuk është situata e mirë, si kështë situatë mund të gjesh kudo në qytet. Ka kudo, duhet të gjeshësuar në ratë të parë njerëzit për të situatë, duhet marë masa.